Edhe kjo krishtlindje e gjeti Mimoza Shetën me të njëjtat probleme si një vit më parë. Nuk ka fest për mua. Unë jam me vetme dhe festat gjithmonë këshu i kam kaluar. 51 vjeçaria tregon për Ora News se nuk ja del dot. Ka ditë që unë kam ndejt me javë pa ngrënë. Unë jam në një gjendje shumë të vështirë, e vetme, krah tjetër nuk kam. Shkoj kujti mundet, më jep lek kujt si mundet. I kam thënë dhe jetoni. Jeton e vetme prej 15 vitesh, e që pas vdekjes të prindërve, jetesa u vështirësua më shumë. Kur kisha prindit, nuk e kisha nevojë në kujt. Thot se është në kërkim të një pune. Shkoj për punë, nuk gjej dot punë. Në bashki kam kërkuar punë, ato thonë prit, kam pritur, kam regjistruar një ditë emrin për ty kryetarit, nuk më priti, edhe hika. Ka tentuar edhe në bashkin Kamës, por deri më tani nuk ka marrë një përgjigje. Shpesh del për lëmosh, e herë mbledh kanaçe për të siguruar ushqim. I bësh lëmosh, kujt? Në shtëpinë e saj, mungojnë orendit bazë. E kjo ja shton zymtin. Ku flini? Unë flinë në këtë divan. Edhe kur ta hap, kur ta mbyll, do ta mbyll me zor, do ta hap me zor. Në këtë ditë të shenjtë, ajo ka vetëm një lutje, që tryeza të mos mbetet pa ushqim. Apelin e ka për të gjitha ta persona, të cilët mund ta ndihmojnë, pasi institucionet duket që deri më sot ja kanë kthyer shpinën. Mimoza. Kusht ketë mundësit të më ndihmojë.